Studiuesi shkrimtari dhe publicisti Fatos Lubonja duke folur për burgun e Spaqit, një nga më të tmerrshmit në Shqipëri në kohën e komunizmit, aty ku kaloi një pjesë të dënimit nga regjimi i atëhershëm, shprehet se në vend që të ishte ruetur dhe kthyer një muze të dëshmisë, vendi kryesor ku kalonin kohën të burgosërit, galeria në cilën ishin të detyruar të punonin, është kthyer një fabrikë minerare që shteti shqiptar ja ka dhënë një firme turke. Një vendim ky absurd sipas Lubonjës, sepse aty kanë humbur jetën shumë njerëz. Nuk ka nevojë të shoh fare ministrin, po bolt që të hidhni kamerat aty tek ajo që ka ngritur ajo kompania turke atje. Ai është vend vuetje në botë ku do nderohen. Është sikur të shkosh në Auschwitz dhe thosh me qenë se ka akoma ca bakër këtu të hapim një fabrikë këtu më të madhe se sa ato kampet, se sa ato barakat e Auschwitzit, sepse duhet aty me nxjerrat bakër atje dhe kanë ngritur atë fabrikë atje që është 2 herë, 3 herë më e madhe se vetë kjo zona ku jemi ne këtu. Për të kuptuar se sa kjo klasë politike që ka qeverisë Shqipërinë ka qenë ndjeshme, apo boll faktin që s'ka ardha asnjëherë asnjë figurë përveç tash së fundit, nuk di se kush ka ardhur, duket dy presidentë të fundit kanë ardhur, po askush tjetër nga as Sali Berisha, as Edi Rama, as Fatos Nano, asnjë. Kështu që ministra bëri fjalim në radhës se ka ardhur këtu. Ata kanë bërë një si bicim zone muzeale këtë, por e kanë nxjerrë jashtë zonës muzeale pikërisht vendin e vujtjes që është atje, që e ka marrë turk. Vangel Lezhu dhe Fadil Kukumani, që u përshkatuan bashkë me patriotin dhe firmetarin e pavarësisë Gjelal Koprenska, ishin që të dy gazetarë të Radio Tirana, që përmes letrave të tyre dërguar Komitetit Qendror, kërkuan rrëzimin e Enver Hoxhës dhe si përgjigje morën përshkatimin. Edhe në ditët që po kalojmë, ndonë se një formë tjetër, Lubonja thotë se situata për gazetarët është shumë afër nga regjimi si që cilëson ai në cilin po kalojmë. Janë shumë afër në kuptimin nevoja për gazetar, kurajos, që të rrezikojnë për të thënë vërtetën. Është tepër e rëndësishme edhe sot. Sigurisht jo në atë kuptimin se tani mund të pushkatojnë me arsye politike, por mos harroni se prapë kemi një regjim, se unë regjime që i këtë që kemi, që e komprometon, e depersonalizon njëri unë, e blen njëri unë, po dhe e vret njëri unë në që se bën një gazetarit vërtet investigative kundra mafjes, ose e dëbon njëri unë nga Shqipëria. Kuraj e tyre duhet ishte shembull për gjithë, duhet ishte inspirim për gjithë. Lubonja gjatë aktivitetit përkujtimor tregoi se si ka njohur Fadil Kukumanin, Vangel Lezhën dhe Gjelal Koprenckën, të cilët u përshkatuan nga regjimi Enver Hoxhës. Në fakt mua ja ku i ke shokun tënd më të ngushtë.